Ndryshimet në kodin e procedurës penale kanë sjell kundërshtimin e partë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj qeverisë Rama. Ekspertët e OPDAT në Departamentin e Drejtësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës i kanë dërguar letër Komisionit Parlamentar të Ligjeve ku shprehin shqetësimin mbi ndryshimet në këtë ligj, të cilat sipas tyre janë të pakonsultuara, çka vihet seriozisht në dyshim efektiviteti i tyre. Diskutimi këtyre propozimeve me prokurorin e përgjithshëm dhe Këshillin e Lartë të Drejtësisë duhet të kishte qenë një hap i domosdoshëm dhe miratimi i tyre për ndryshimet duhet të kishte qenë faktor vendimtar në procesin legislativ, por ndryshe efektiviteti ndryshimeve duhet të vihet seriozisht në dyshim. Ekspertët e OPDAT shprehen tërësisht kundër centralizimit të veprës së korrupsionit në gjykatën e krimeve të rënda, sipas tyre zgjerimi i detyrave të prokurorëve dhe gjyqtarëve të krimeve të rënda pakson vëmendjen ndaj krimit organizuar, duke vënë në diskutim suksesin e tyre në të ardhmen. Megjithse kemi plotësisht besim tek aftësitë dhe profesionalizmi i prokurorëve dhe gjyqtarëve të krimeve të rënda, ne besojmë se zgjerimi i detyrave të tyre në fusha kaq të ndryshme dhe paksimi i vëmendjes ndaj krimit organizuar nuk do t'i shërbejë suksesit të tyre në të ardhmen. Centralizimi i hetimeve mund të sjellë të kundërtën e pasojave të dëshiruara, duke shkaktuar hetimin e korrupsionit vetëm në Tiranë, por më tepër centralizimi të gjitha çështjeve të korrupsionit në një gjykatë të rëndësishme që gjykon me trupa gjykues mund të rezultojë në vëmendje më të paktet ndaj çështjeve të korrupsionit në nivel të ulët. Centralizimi mund të sjellë gjithashtu rritjen e mundësive për kontroll politik ndaj vendimarrjes së prokurorisë. Gjithashtu ekspertët amerikanë janë të mendimit që korrupsioni të jetë atributi i njësive të përbashkëta hetimore, të cilat janë të specializuara dhe vlerësuar në raportet ndërkombëtare. Njësitë e përbashkëta të hetimit do të ndikohen nga ky ndryshim. Ato kanë dhe krime të tjera në kompetencë të tyre, por qëllimi për të cilin u krijuan është të luftojnë korrupsionin. Kjo është fusha në të cilën janë trajnuar dhe arsyeja për të cilën kanë marrë gjithë këtë asistencë dhe përfitimet që gëzojnë sot, heqja e korrupsionit nga kompetenca e tyre do të pakësonte shumë dobinë ekzistencës së tyre. Dhënia e kësaj detyre një personeli të patrajnuar dhe përsëritja e trajnimit që tashmë u është dhënë njësive të përbashkëta të hetimit do të ishte një humbje jo e mençur e burimeve. Ndërkohë opozita në Komisionin e Ligjeve, me shkas edhe nga letra e OPDAT, i ka kërkuar qeverisë të tërheqë menjëherë këtë ligj.